Përshëndetje të gjithë dashamirësve që na kanë ndjekur deri tani në videot e para, që kanë vajtur me miliona në miliona, që nuk e prisnim, sidomos jashtë shtetit që po ikën lumë pa fond. Tani kemi një produkt tjetër shumë të rëndësishëm, që është një produkt botëror, ku lëviz gjithë bota, që është rafineria e naftës bruto, që do të thotë, kjo është teknologjia më moderne në botë, pa ndotja ambienti, dhe naftën bruto e kthen në minutë, direkt në produkt. Do të thënë e kthen në flori, në naftë, benzinë, benzol, gaz, bitum të lëngshëm. Kjo teknologji që kemi sot këtu, faktikisht zhduk gjithë varfërinë e Shqipërisë, direkt, bam bam. Pasi gjithë bota vërtitet e nafta, si Dubai. Dubai ishte rrerë, s'kishte bukë të hante, nafta e kthevi në vendin më të pasur në botë. Ne kemi këtu Madrin Albania, që është një krenari e madhe, që është prodhuar në Shqipëri, teknologjia më e madhe në botë, pa ndotje, që është ndotja zero, dhe produkti cilësor në maksimum. Tani do ta shikojmë procesin që e kthen naftën bruto direkt në flori në minutë. Do të tregojmë naftën bruto. Që kemi këtu? Dije që është në sasira të vogla pasi jemi në eksperimente. Gjithë ekonomia e Shqipërisë ose gjithë ekonomia e botës vuan për energji. Fshatari rri pa mbjell tokat sepse s'ka naftë. Shikojeni. Naftë si kjo, bruto, faktikisht Shqipëria ka pa fund. Por, për fat të keq, nuk e marrin shqiptarët, por e çojnë jashtë shtetit. Shqiptarët han bukë me qep. Kjo është nafta bruto. Duket që është e pistë, shikoje? Kështu nuk përdoret për asgjë kjo. Apo jo? E kupton? Kjo tani lidhet me sistemin e pompës. Dobëm, duke që të bëjmë i pisë që ta kuptoni që është naftë bruto. E kupton? Ska asë një hile. Voilà. Dhe kjo është naftë bruto shqiptare. Shqipëria ka shumë naftë bruto, shumë e pasur. Është vendi dytë në Europë për naftë bruto, mbas Norvegjisë. Dhe është një fatkeqësi që shqiptarët s'kan bukë të hanë. Aq më keq akoma që ikin për ditë jashtë shtetit, kur janë populli më i pasur në Europë. Edhe mbrapsht, që të duket që është ajo që do merret. Këtu kam mbi 40 produkte, por produktet më të rëndësishme janë naftë, benzinë, benzol për avionat, bitum i lëngshëm dhe gaz. Sistemi i pumpimit, nafta bruto do hyjë direkt në sistem dhe do nxjerrë direkt produktin që nevojitet qytetarit ose fshatarit. Fillon ndezin që këtu. Kjo është zhurma. Direkt për të nëruar arat.
Mirë se më vëri. Jeni shumë krenar që jeni këtu pse punë. Shpresoj të dëgjoni diçka. Ne politikë pa politikë. Këtu kemi filloj produkti direkt. Ky është gazi. Gazi që njerëzit po kanë për të gatuar, për çdo gjë. Që mund të blidhet, se këto pajisje tjetër s'ka problem fare. Në minutë. E pas si doli produkti në minutë, nuk ekziston as i vot botës. Urdhëro. Martina Albania. Se po të rinë në shtëpi do sinet me krua. Po mirë ti ki lëroj ato kodra. Do marrë dhe një produkt. Mund të bëj një pyetje? Po. Se ju tha në fillim që kjo teknologji nuk krijon ndotje. Ai ti më duket si ty mua, çfarë është? Ai nuk është ty, më është gaz. Se ai gazi gaz? Që është prodhim prapë eficient, që Shqipëria ka për gaz. S'ke nevojë për tapin, se tapi është në Shqipëri, prapë se ty. Po ta duko ka gaz pa fund. Ky gaz futet në prodhim korrenti, çohet direkt në gjenerator, punon motori dhe prodhon korrent. Ke tece pa fund, me energji të pasur, se gazi është i pasur, ke naftë pa fund, ke benzinë pa fund, kelet vetëm burra s'ka Shqipëria, mungojnë burra. Dhe ata që kanë udhë hequr Shqipërinë, deri më sot nuk janë burra, për fat të keq. Donat shpejtë. Kësa për. Se ndësë të të kamerë. Duhë qaj, që e, po aroma, shko aroma.
Që e rriti ato intensitetin. Me e bënë ca vazët të tjera. Edhe ka pak. Shica kristali. Ku e gjenë këtë? Da, si ka me. E, a bëjtë. E zëti qeqe, si me do? Spektakl si gjithmonë. E zëtri, ati ka të bërgja. Zëti qeqe, që të nëkti zëtris. Nafta bruto, derdhe në përrua. Pra ndaj duke si mërzitur? Dhe pëshë të e s'ka naftë? Pra, Zoti bekon Shqipërinë dhe shqiptarët patriotë. Dhe me kaq, këtë video gjigande e mbyllim. Faleminderit gjithëve. Nga inxinjer, ma dhe i në Albania. Nga, ka më mirë së kaqë. 700 euro toni në kak. E dhe ikëm poshtë. Bukur, o? Po e në thërë. Së që kualiteti, numër një. Kualiteti pa parë, me këtë bëtë asfaltizi, që bëjë rrugës i ashtetit. Kurse këtu kursejnë, nuk i hedhin këtë, se i futin gjeptë. E dali rrugët shkelesh nga... Shisa i duhe, zhja. Shme gjithmanda. Ke qefta shikash. Edhje si mblidhet. Ja. Cilësi ekstrant. Dhe thua është ti pse ka që pak, po për testes apo jo? Po normal. Po që funksionon? Shumë i bukur.